Kisha një pyetje për ju lidhur me rastin e Gjisola Malokut. Cili është qëndrimi juaj duke qënë se në Narkus janë dy nga deputetet e Partisë Socialiste? Faleminderit. Qëndrimi im është ai që ka qenë gjithmonë. Për mua askush nuk është e s'pun tjetë mbi ligjin, për Partinë Socialiste askush nuk është e s'pun tjetë mbi ligjin. Dhe ne këtë qëndrim e kemi jo vetëm me fjalë, por e kemi materializuar sa herë që jemi ballafaquar me faktet, ndryshe nga të tjerët. Nuk dua t'i kthehem fakteve historike, do të qëndroj të pyetja juaj për të thënë shumë thjesht dhe shumë qartë. Spari, jetojmë në një kohë dhe fatkeqësisht një mjedis ku kjo kohë e mbrapsht e gënjeshtrës dhe e shpifjes së kthyer në terror informativ për qytetarin, mishërohet tek partia kryesore e opozitës si zëdhënësja kryesore e kësaj kohë. Që do të thotë se unë nuk jam këtu për t'ju përgjigjur akuzave alucinante të pabazuara në asnjë fakt që bëhen qoftë për mua, qoftë për kolegë të mitë. Sepse nëse do të bëja këtë, do duhet të merresha gjithë ditën me të punë. Nga ana tjetër, për sa i përket vajzës, mund të them se së pari policia e shtetit ka bërë detyrën në përputhje me ligjin dhe djali i deputetit nuk ka pasur asnjë trajtim preferencial. Për një shkelje të procedurës, një oficer policie është pezulluar me një herë nga puna dhe policia ka kryer të gjithë detyrimin e vetë dhe i ka përcjellë çështjen prokurorisë. Së dyti, vajza e dhunuar meriton vetëm një gjë, drejtësi. Dhe unë inkurajoj dhe mbështes fuqishëm organet e drejtësisë që ta çojnë çështjen deri në fund. Së treti, abuzimi publik me vajzën e dhunuar dhe transformimi i dramës saj në një motiv lufte politike është ridhunim publik i vajzës nga Partia Demokratike, nga mediat dhe nga analistët që pa dashur t'ia dinë fare për vajzën e kanë kthyer në mish për topat e luftës së tyre politike dhe mediatike. Dhe së fundi, unë duhet i siguroj gjithë se çka ka të bëj me të drejtën dhe me drejtësin është e panegocueshme për asnjë interes politik dhe partijak, timin apo të forcës politike që unë drejtoj. Tjerat, ja u kam lënë juve dhe atyre që kanë marrë përsipër të ridhunojnë vajzën për qëllime politike. Juve, shpresoj që të bëni detyrën tuaj deri në fund, të zbarin deri në fund nga ana juaj në mënyrë të pavarur gjithçka lidhur me një horr të kthyer në hero, në vend se të dënoj publikisht nga të gjithë si një person që ka braktisur detyrën, ka sabotuar hetimin dhe ka përdorur rastin për të
marë azil në një vënd tjetër. Nuk do t'i ndajemi, këmba këmbës ati horre.